Pas një jetë të vështirë me probleme shëndetësore që prej vitit 1997, kur u dhunua barbarisht dhe pësoi dëmtime që nuk u rikuperuan, humbi jetën në moshën 55 vjeçare gazetari Zamir Dule. Gazetari ndroi jetë në një spital privat në Tiranë, ku ndodhej i shtruar pas ndërhyrjes kirurgjikale të cilës ju nënshtrua. Në vitet 1993-1997, Dule punoi si gazetari kronikës së Zez dhe asaj investigative në gazetën Koha Jon. Në vitin 1997, pas djegës së redaksisë së gazetës Koha Jon, gazetari u shoqërua në polici, ku u torturua dhe përpasoi pati edhe probleme të shëndetit mendor. Natën e 2 marsi duke u gdhirë 3 mars 1997, pas vënjes së zjarrit të redaksisë së Koha Jon nga shiku, policia dhe garda e Republikës, gazetari Zamir Dule u mor me forcë nga zyrat e gazetës dhe u ra u torturuan që lidhe komisariatit nr. 3 të policisë në Tiranë. Që pas asaj ngjarje, gazetari Zamir Dule u mënjanua nga gazetaria pas pasojave të rënda të dhunës dhe e përndjekjes së njerëzve të shikut. Kohë pas kohë, Zamir Dule është bërë objekt diskutimesh, madje dhe në rangjet politike si gazetari simbol i një regjimi akmarës ndaj gazetarëve. Që kur u godit kur ishte gazetar, ai çatëre nuk ka bërë një jetë të tillë, të lirshëm ose të qetë. Modeli i tij meriton të bëhet një shembull profesional. Pse jo duhet ta themi qysh sot, tashmë kur ai ka mbritur në amshim, ne duhet të shpallim ekzistencën e një çmimi për gazetarinë e kronikës që të mbaj emrin e gazetarit Zamir Dule. Ishte njeriu që në shumë pak kohë në gazetari bëri jetën e një njeriu sikur të ishte 200 apo 300 vjet në gazetari. Ka patur besoj tortura edhe përlikën më të madhe, çka i dha një goditje goxha të rëndë për ecurinë e mëtejshme. Qeveria e kryeministrit të kohës Fatos Nano i akordoi gazetarit Zamir Dule pension special në shenjë vlerësimi për punën në kushte të përndjekjes dhe sidomos për torturimin e tij nga struktura policore. Pas lënies së gazetarit Zamir jetonte me vllahën në shtëpinë e prindërve në Miras të Devollit. Vitet e fundit ai vuante nga zemra dhe familjarët e tij shpesh kishin bërë thirrje për ndihmë. Ai do të prehet në fshatin e tij të lindjes në Miras të Devollit.